Tensionohet situata në komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Policia është përplasur me një grup qytetarësh serb në Zveçan, pasi ata u grumbulluan para zyrave komunale duke tentuar të mos lejonin drejtuesit e rinj të hynin në zyrë. Gjatë konfliktit janë dëgjuar edhe të shtënë armësh, ndërsa policia ka ndërhyrë për të shpërndarë qytetarët duke përdorur gaz lotësielës. Në mesditë, personat e panjohur kanë lëshuar alarmin me sirena dhe ky ka shërbyer si sinjal për grumbullime të serbëve në të treja komunat, Zveçan, Leposaviq dhe në Zubin Potok. Të gjithë kanë tentuar të bllokojnë me forcë funksionimin normal të punës nga kryetarët e sapo zgjedhur të komunave. Një grup huliganësh ka djegur edhe automjetet e policisë së Kosovës. Kryetari i komunës së Zveçanit, ai Leposaviqit dhe ai Zubin Potokut të dalë nga zgjedhjet e 23 prillit kanë kryer betimin një ditë më parë. Asnjëri prej tyre nuk e zhvilloi ceremoninë në ambientet e komunave përkatëse, përveç kryetarit të Mitrovicës së Veriut. Ky vendim u mor që të shmangeshin tensionet. Zgjedhjet në Veri janë bojkotuar nga partia më e madhe serbe në Kosovë, Lista Serbe, me nxitjen dhe mbështetjen e Beogradit zyrtar.